Klodian Rasha është 25 vjeçari i cili humbi jetën pasi u qellua me armë zjarri nga efektivi i policisë pranë rrugës Dritan Hoxha në Tiranë. Ka qenë pikërisht kjo rruga e përshkruar nga 25 vjeçari, i cili i vënë përballë thirrjeve të punonjësit të policisë për t'u ndalur, ka refuzuar t'i bindet këtij urdhri. Gjëra ka ndodhur rreth orës 1:45 të mëngjesit rreth 100 metra larg banesës së Tërjut. Sipas policisë, 25 vjeçari është konstatuar nga punonjësit e repartit Shqiponja, duke lëvizur në shkelje të orarit kufizues dhe thirrjes së tyre për t'u ndalur. Klodian Rasha i është përgjigjur duke i drejtuar armën e më pas larguar me vrap. I vënë përballë kësaj situate, efektivi i policisë ka hapur zjarr duke qelluar me dy plumba ndaj Tërjut, i cili pasi është dërguar në spital ka ndëruar jetë. Pak orë pas ngjarjes, uniformat blu kanë sekuestruar dhe armën e zjarrit tip pistolet, pak metra nga vendi ku u qelluan 25 vjeçari Rasha, me të cilën dyshohet se ka nosi efektivin e policisë. Klodian Rasha nuk është një emër i panjohur për policinë. Më herët ai rezulton të ketë qenë i dënuar për plagosje të lehtë me dashje, si dhe në vitin 2016 për heqje të palishme të lirisë. Megjithatë, lidhur me ngjarjen, xhaxha i viktimës pretendon se Klodiani nuk kishte armë me vete dhe se dje kishte dalë për të konsumuar një kafe, ndonse në atë orar i gjithë vendi është në izolim. Gjithashtu, ai shton se i nipi ka vuajtur nga probleme nervore, për të cilën ka qenë edhe i shtruar në spital. Kam dëgjuar që thonë se ka pas armë. Kjo është në mënyrë absolute e pavërtet. Ka dalë në orën ditë natës, a ma para, ka dalë me pikë kafe. Ai ka qenë i smur, është kuru me ilaçe për nerva, dhe herë të tjera, ka qenë edhe i shtruar për këtë punë. Për zbardhjen e ngjarjes krahas prokurorisë së Tiranës, nisi një hetim nga shërbimi çështjeve të brendshme në Ministrinë e Brendshme. Pas analizimit të pamjeve filmike në zonë dhe të veprimeve të ndërmarra nga efektivi, u bë arrestimi i këtij të fundit me akuzën e vrasjes në kushtet e kapërcimit të mbrojtjes së nevojshme, për të cilët parashikohet deri në 7 vite burg. Ligji parashikon se përdorimi i armës së zjarrit nga punonjësit e policisë vjen pas dy paralajmërimesh. Pas kësaj, efektivi ka të drejtë të qëllojë një herë në ajër dhe nëse as ky paralajmërim nuk merret parasysh, ai hap zjarr në drejtim të objektivit. Në rrethanat kur paralajmërimi është i pamundur dhe rreziku është i lartë, qëllohet pa paralajmërim, duke synuar gjithnjë në pjesët e poshtme të trupit.